Po, hajde, hajde, hajde. Jemi live, jemi live. Urime, urime, jemi live. A jemi live? Qa emocion? Kito është titullin kampion me një ekip vogël. Nuk kam qatë teme, këpëtan, thjesht është perfekt. Fitum kupën, të ndrejtë, ishtë, u dukte shumë e vështirë kampionati edhe me skemin e rejë, u dukte zë gjo shumë ma vështirë. Mbesohet edhe zëmbesohet njëtë e ko që e arritëm, duket shumë si anë të drejtë në këto momente edhe zdi është thjeshtë perfekt, është maksimumi që kam arritë në erë në futbolin shqiptar edhe është maksimumi Drilon. Që... Drilon, ka bërë një prit... A është kjo mbrëmja me bukur në jetën të ndë? Ishte edhe para një jave e ca, po kjo është pa dyshim nata ma e bukur, është kam që fëmi të madhë që qëku më da kemë njësë futbolin që ndroj fitoj një trofe në Shqipëri, edhe kjo ishte maksimumi të më thanë, edhe për këte jam shumë mirë njës gjithë shunave, gjithë stafit, presidentit, gjithë që kam besu të kun, por mbi gjitha e mali zotë, e shumë falimderit për shdo gjo. Drilon, nëse do da pyetë pak studio, shenin, pyetë pak të lutem, ka thënë që nëse fitoj titullin kampion, do pëj dasëm. Okej, okay, pyet nga studio Vjosana. E këto pyetje ka specialitet. Çu ka thon? Do bëjmë dile spon avun muzikën tash do fillojmë këtu. Do fillojmë këtu. Drilon, drilon, drilon. Të lutem për edhe përgjigje. Do e bëjmë, se s'ban, ne kam për këtu do ta marrim fjalë. Okej. Për pritjen që e pa dhe Silvinho, ç'a do të thotë ajo pritje edhe titulli kampion? Për një vënd në 26 lojtarët drejtë Gjermanisë. Është lojtari ekipit kombëtar. Silvinho sot ishte në tribunë, ndoqi ndeshjen, pa dhe të pritën tuaj të rëndësishme. Sot, çfarë do të thotë për ty dhe lista shpallet nesër? Mendon që mund të kesh një vënd? Po, edhe fakti që kam kënë pjesë e miqësoreve, dhe në drejtën nuk du të them e presë kështu, thjesht jam i kënaqur që jam në afërsitë kombëtarës, jam i grumbulluar herë pas here. Edhe kjo për mua është shumë domethënse. Unë vazhdoj si që të mua normalisht bëj punën teme, pastaj zgjedhjet janë trajnerit, kombëtarja është diçka tjetër. Normalisht do ishte ndjesi shumë e veçantë, por shpresoj të jetë edhe ajo një çershi tjetër mbi tort. Okej. Okay. Faleminderit, suksese. Shumë faleminderit, shumë faleminderit.